Qeveria e Republikës së Shqipërisë është organi më i lartë ekzekutiv i cili zgjidhet për të drejtuar vendin për një mandat 4 vjeçar. Ajo e ushtron detyrën pikërisht në godinën e cila u ngrit për këtë qëllim. Këshilli i Ministrave, Qeveria, Kryeministria, Kryeministri apo Kryetari i Këshillit të Ministrave ndodhen në ndërtesën që u projektua si vendi, nga ku më këmbë si mbreti do të ushtronte pushtetin e Savojave mbi shqiptarët. Ndërtesa nuk u projektua më vete, por si pjesë e pandar e bulevardit në të cilin ndodhet. Është ndërtuar në vitin 1939 nga Gherardo Bozio. Gherardo Bozio ka qenë një figurë shquar, arkitekt italian, i famshëm jo vetëm për arkitekturën që ka krijuar në ato vite në vendin tonë, por në shumë koloni italiane. Kemi parasysh që kjo godinë bëhet funksionale vetëm në 1941. Kjo duhet ishte, po themi, zyra e kryeministrit të Shqipërisë, që në atë kohë ishte mëkëmbësi i perandorit Italisë, i Viktor Emanuelit, mbreti Italisë i Shqipërisë, ishte Jacomoni, Francesco Jacomoni. Kryeministria ishte godina qendrore e qeverisë, unë mbaj mend me një emër tjetër të kohës Italisë, logotenenca, domthonë vendi ku qëndronte mëkëmbësi apo governatori, atëherë ishte emëruar jo si sot, governatori. E mbaj mend gjatë luftës, sepse mbrapa saj shtëpia Xhegjajit tim dhe ka pasur goditje me armë që andej nga njëra palke tjetra. Më vonë gjithë që godina qeverisë, që mundësisht mos kalonje shumë, më afër saj do ishte mirë. Italianët kishin menduar deri në detaje se si do të dukej bulevardi me ndërtesat në të dy anët e tij, nga përmasat deri te mobilimi. Mirë po lufta nuk i lejoi të realizonin planet e tyre pik për pik. Bulevardin ai e ka shoqëruar me një rregullore të veçantë, në të cilën specifikoi që gjerësia e bulevardit do ishte 25 metra. Godinat përgjatë tij do ishin 14 metra të larta. Materialet e përdorura do ishin kryesisht mermer, sidomos për fasadat kryesore. Fliste për objekte monumentale që do përfaqësonin pushtetin. Ndërtesa e kryeministrisë, që prej projektimit ishte skicuar për të mbajtur dhe treguar nga brenda jashtë njeriu më të pushtetshëm të vendit. I emëruar, i zgjedhur, i votuar apo i vendosur, pushteti i tij duhej të shfaqej, duhej të ndjehej. Në mënyrë perfekte. Çfarë ndodh brenda, lexohet dhe jashtë. Qëllimi i tyre ka qenë që të reflektohet jashtë. Salloni reflektohet, pozicioni i zyrave kryesore reflektohet. Po çfarë quhen pushtet njeriu? Është detyrë apo pushtet? Unë e quaj detyrë. Detyrë jo e lehtë në Shqipërinë asaj kohe. Sot njerëzit nuk e dinë që për herë të parë hëngrën mish me bollëk fal pelikanit. Nuk e dinë se ç'ishte pelikani, as e dinë se nuk flet njeri. Marrëdhënia e kryeministrave me ndërtesën ishte e ndryshme në kohë dhe epoka të ndryshme. Herë ndërtesa dhe herë personat që ushtronin pushtetin nga aty, reflektonin rëndësin që kishin. Isha futur në të gjera, pasi isha më përpara dhe minister në qeverin Nano, pas të në qeverin Bufi, ka folur pas të e për... Këtë zëvans minister kam qenë në periudën 87-90. Un kam hyrë për herë të parë në 1974. Në atë kohë, falë aftësisë mundësisë të ndihmës nga Ministria e Arsimit dhe aftësisë fotografike të Institutit Monumente Rafik Veselit, u bë një ekspozitë me ngjyra, romate 40-50, të monumentet kulturës në stenda, e cila u çua në Kryeministri. Kjo që nisma e drejtorit Gënisës së Mirë dhe kemi shkuar me të mbasdite, kemi futur stendat brënda, kemi rreshtuar në atë koridorin e gjatë të bllokut kryeministit, dhe të nesërën kemi shkuar orën që na caktuan, që kur të dilin nga mbledhja qeveria, ju prezantoheshin monumentet. Mbaj mend të shkuam aty, nuk kishte ai tapeti dhe deshim të kontrollonin edhe një herë. Na thanë jo, se kërcasin këpucët. Dhe ju flet kryeministit nuk i pëlqen kjo, po ne ndonjëm aty. Mbaroi, dolëm, shkuam, prezantoi drejtori e njëftë që kërkoi luftës. Ai doli veç mas
i shpjegonte drejtori kryeministit, unë kisha zëvendës kryeministit dhe ministrat e interesuar duke shpjeguar çfarë është kjo, çfarë është kjo dhe bënë ndonjë pyetje. Çuditërisht, ndërtesa i shpëtoi luftës, ashtu si të gjitha simotrat e projektuara nga italianët. Kjo ndoshta se në vitin e fundit të përplasjes botërore, ajo shërbeu për një mision të pazakontë në historinë e saj, që pak kush e njeh. Ndërtesa shërbeu pra që nga fillimet e pushtimit si spital ushtarak për forcat gjermane. Arsye dhe përzgjedhje së kësaj ndërtese është infrastruktura e saj, pra e cila ofronte mundësi sipas hapësirave, si ndër të vetmet objekte duhet të ndërkohës me ato për masa, ofronte mundësi të mira për ta shndruar atë në një spital ushtarak. Dhe kështu do të vazhdonte gjatë gjithë periudhës 14 mujore të pushtimit dhe duhet theksuar që deri në ditën e fundit të shklerimit të Tiranës, pra deri në natën e 16 nëntorit, në atë godin spitali pra ishte funksional, sikurse duhet theksuar që kjo gjë është edhe mirë vërtetuar në pikpamje dokumentare, sepse nëse shikojmë kartelat e vdekjes të ushtarëve gjerman, pra Wehrmachti gjerman si ushtri e rregull për çdo ushtar që humbiste jetën plotësonte një kartel vdekje, dhe nëse shikojmë këto të Shqipërisë, pra shikojmë që edhe në datën 16 nëntor në oborrin e pasëm të kryeministrisë së sotme dhe spitalit të aso kohe, kryej varrosja e ushtarëve gjerman të plagosur të cilët ndronin jetë pra në spital. Partizanët hynë triumfues në kryeqytet. Kjo u prit me festime nga popullata dhe aleatët anglo-amerikanë. Këta të fundit kanë dokumentuar me të vetmet pamje filmike marshimin e fitores dhe fjalimin e mbajtur në tribunën e ngritur para Hotel Dajtit. Enver Hoxha do të ishte drejtuesi ekzekutivi vendit në 10 vitet e ardhshme. Këto sallat, sidomos të kraut, këtej nga bulevardi, u përdorën relativisht pak gjatë kohës komunizmit. Enver Hoxha vet preferoi që zyrën e tij ta kishte në komitetin qendror përballë, e cila është një godinë që edhe ajo u fillua nga italianët, por u përfundua gjatë periudhës, po themi, të ndikimit sovjetik në Shqipëri. Në një farë mënyre, duke imponuar rëndësinë që ka partia mbi ekzekutivin, mbi qeverinë, gjë e cila gjatë gjithë periudhës së socialiste nuk u vëmë në dyshim. Domethënë sekretari par i partisë ishte zoti absolut në raport me kryeministrin, i cili ishte thjesht një funksional i lartë i shtetit. Në 10 vitet e para të çlirimit, Mehmet Shehu do të ishte gjithnjë krah Enver Hoxhës, si brenda, ashtu edhe jashtë vendit. Vetëm në dekadën e dytë pas luftës, ai do të bëhej zyrtarisht kreu i qeverisë, madje do të mbante mbi supe disa ministri një herësh. Nuk ka qenë rastësi zgjedhja e Mehmet Shehut si kryeministër më 20 korrik të vitit 1954. As Enver Hoxha si udhëheqës i Shqipërisë komuniste pas luftës së dytë botërore. Është ai brez që bën luftën dhe shiruan Shqipërinë. Ishte merita e tyre ta udhëheqnin këtë vend. Mehmet Shehu kishte një të kaluar brillante si luftëtar. 23 vjeç ai shkoi në Spanjë dhe arriti komandant batalioni në brigatën Garibaldi, u kthye në Shqipëri si hero. Nuk është as pak rastësi që ai u caktua komandant për shirimin e kryeqytetit. Dhe ata që shirojnë kryeqytetin në çdo vend të botës janë heroin. Pas shirimit, Mehmet Shehu kreu disa detyra gjithnjë në ngjitje. Fillimisht ka qenë shefi shtabit, shtatëmbëdhoris thuash atëherë, shtabit përgjithshëm të ushtrisë, mëtej ministër komunikacioneve, pastaj me eliminimin e Koçizozës u bë ministri brendshëm. Mandej zëvendës kryeministër dhe në korrik 1954 ai u zgjodh kryeministër i Shqipërisë deri në vitin 1981. Shifrat janë kokforta. Ish komandanti brigadës së parë sulmuese. Deri më sot është kryeministri më i gjatë në historinë e Shqipërisë. Ndonëse pas zgjedhje të lira dhe demokratike, por thjesht i emruar, 27 vjet në të njëjtën ndërtesë janë rekord më vete. Ai është edhe kryeministri më i suksesshëm i gjitha kohërave të Shqipërisë. Ka një përpjekje gjatë 30 vjetëve të fundit të mohohen arritjet që u bën gjatë viteve të socializmit. Është shumë kollaj ti dënosh figurat
që udhoqën luftën, t'i quash kriminal, por unë jam dakord që të përmenden edhe gabimet, edhe krimet të diktaturës që janë bërë realisht, por duhet t'i jepen në balans dhe të evidentohen dhe arritjet e mëdha të asaj periudhe. Mënyra se si u mbajt dhe u ushtrua pushteti, por edhe nevoja e pasjes një njeriu të pushtetshëm në krye të punëve të qeverisë, me gjas, është shpjegimi i vetëm i rezistencës aq të gjatë në atë post. Diktator, natyrisht, në një parë kushtetutës socialiste, ishte Shqipëria është diktaturë proletariatit. Kjo përkthehet që ata që sundojnë janë diktator. Mbeti një model i kryeministrit. Ka pasur të meta sa të duash. Ai ishte edhe gjaknzet, ai ishte edhe arrogant. Por të shikojmë kushtet dhe sidomos me kë popull kishte të bënte, ai nuk mund të sillej dot ndryshe. Dhe ishte vërtet burri më i Zoti në udhëheqje që e mbajti këtë popull. Njerëz të tillë duket se janë të destinuar të kenë një fund që i përshtatet mënyrës e ushtrimit të pushtetit të tyre. Fundi i Mehmet Shehut është i padyt, më enigmatiku dhe më i mistershmi përsa u përket akuzave që mbajti mbi supe dhe mori me vete. Është figura që pas vitit 1990 ka ngjallur më shumë interes mediatik se çdo figurë tjetër e periudhës socialiste. Para një 15 vjetësh u deklasifikuan dokumentet sekretësias. Dhe shkrimtari dhe gazetari i quar amerikan Peter Lucas ka bërë një nga librat më të mirë për periudhën e luftës antifashiste nacional shkrimtare. Dhe ai atje jep një fakt shumë interesant, që rrëzon tezën se Mehmet Shehu ka qenë agent i CIA-s që në vitin 1933. Nuk është e vërtet, sepse atëherë nuk quhesh CIA, po quhesh OSS. Vet Fulci është rekrutuar nga CIA, nga OSS, në vitin 1943. Si mund besohet teza që ai e paska rekrutuar 10 vjet më përpara kryeministrin e ardhshëm të Shqipërisë? U pushatua në pas me Mehmet Shehut edhe ministri i shëndetësisë, i cili u thoqi grupin që pa kufomën e kryeministrit në krevat. Ai bëri një gabim fatal nga rrëmbimi, tha, nuk më duket si vetvrasje. Kur vret njeriu veten, mbushet dhoma me gjak, s'ke ku të hysh. Ai s'kishte gjak. Pa gjak ishte Mehmet Shehu. E dyta, pse nuk ju bë autopsia Mehmet Shehu? E treta, jam bërë disa fotografi në nxitim thjet natë. Si mund ta imagjinoj në njëri që kryeministri rrinte me këpuc, i la këpucët pare se të flinte të kokë krevatit. Po pse rastësira janë këto? Unë mendoj se ka një koordinim, se kush e koordinoj, është tjetër gjë. Eliminimi i kryeministrit 27 vjeçar shqiptar, duket se edhe ndërtesës do të jepte një frymarrje të re. Do të investohej për zgjerimin e saj. Në këtë kohë në Tiranë, jo vetëm në ndërtesën e kryeministrisë, por edhe krasaj, do të ngriheshin objekte që edhe sot mbeten ikon për qytetin. Ishte një 10 vjeçar bumi ndërtesash në bulevard. Godina kryesore në të cilën ne ndodhemi ishte 3 kate, siç është dhe tani. Godina anësore ishte 2, sot është 3, kemi një katë të shtuar. Godina kryesore ishte veshur me mermer, ajo ansorja ishte thjesht me suva. Më pas, në vitet 80, sigurisht për nevoja të institucionit, u bën disa shtesa dhe u mbyllën cët, duke krijuar këto hapësirat e brendshme. Me shtimin e strukturës të kryeministrisë, mund të ketë patur pra vareza, për një pjesë e varezës që mund jetë prekur, pavarësisht se deri më sot nuk kemi ndonjë dhënë që gjatë punimeve të ke ndalë pra mbetje njerëzore, por nëse i referohemi përsëri dokumentacionit, e gjithë fusha mbrapa që dhe sot e kësaj dite pra pjesë më të madhe është hapur, ka qenë pra si vend preje i organizuar. Ajo që është interesante është përdorimi një bazamenti të vogël që e ngrë pak, pra e vënë në podium dhe po të shohim kjo është përdorur gjatë periudhës fashiste, po dhe më pas në diktaturën tjetër, gjithmonë objektet e regjimit ose të pushtetit janë në një podium për të vënë pozicionin më të lartë institucionit. Pjesët e tjera janë ndërtuar në vite të ndryshme. Pra, aty ka qenë Komisioni i Planit të Qytetit, pra kanë qenë disa
Sala e qeverisë është ndërtuar në vitet 70 e sa. Pjesët e tjera janë ndërtuar mbas viteve 80, midis ka dhe ndërtime që janë të mbas viteve 90. Kohët po ndryshonin dhe Shqipëria u përball me një periudhë paqëndrueshmërie ekzekutive. Kryeministra do të ndërroheshin shpesh. Emrat e tyre do të mbaheshin mend vetëm prej historive që lan pas. Unë isha antar i qeverisë stabilitetit, duke qenë më përpara antar i qeverisë Nano, mbas zgjedhjeve të para të kryeministrave që u qyen në 31 marsit. Më vonë, kur u prish marrëveshja e qeverisë stabilitetit, u vendos të krijohej një qeveri teknike, me një kryeministër teknik të propozuar nga partia që ishte në pushtet, socialistë. Më kërkua të drejtoja qeverinë teknike në ato 4-5 muaj që punova. Unë fillimisht i kam thirrur një nga një në zyrën time, që i propozoja dikush kishte problematik, ose dikush nuk pranonte fillimisht, po pastaj dhe sigurisht kalova në një kandidatur tjetër, edhe më e mund për shembull ministrin e mbrojtjes, unë kam pasur Alfred Mojsiun, që më vonë presidenti i Republikës. Një nga tiparet kryesore të qeverive demokratike është rrëzimi i tyre në mënyrë demokratike, me zgjedhje. Në radhë të parë, zgjedhjet duhet të ishin të lira dhe të ndershme. Ky ishte kushti dhe qëllimi i ngritjes së asaj qeverie teknike. Qeveria u angazhua në të gjitha drejtimet, gjithë sektorët përkatës, për të siguruar bazën materiale, për të garantuar shpërndarjen e tyre në kohë, për të ruajtur qendrat e votimit e tjera, për të mbarë vajtjen e tyre. Dhe këto detyra ne me një organizim të veçantë i kryetëm të gjitha dhe angazhuam që të arrinim zgjedhjet të qeta. E them që ne arritëm. Në të dyqin, unë mora emrimin fotoporteri i protokollit të shtetit, statë e protokollit shtetit. Më shtua puna, do të punoj për kryeministrin dhe për ministrin e jashtëm. Kushtë në 2003, kryeministria më shkëputi plotësisht ka ministri e jashtëm. Më tha mua, tha, më do dhe tha, nuk mund t'i bësh dy dikasteri, tha, pra nda e tha, letë majnë tjetër, ti do vazhdosh këtu, tha, laboratorin mere si dhe këtu. Hyrja kur kryeministër ishte qeveria Ilson Ahmetit, me të cilin njëshim, ishim miq prej kosh, kishim bërë një zbornja një muaj, unë i tre muaj në Durrës, në plazh. U njoftëm me organizimin si qenë, që unë i dija që eshte në kryetari kuvendit. U bë një mbledhje e përbashkët e të dy qeverive. Pinë kafe ata, unë e piva me Bilsonit ke zyra. Ministrat u nisën të dy palët, shkuan në përministri për të bërë dorëzimit. Ka qenë një punë i jashtëzakonisht e vështirë, sidomos dy vitet e para, kur fillon të puna në fillim në 7, pasaj në 8, dhe për një 3 orë nuk mbaronin telefonatat për bukën, për korentin, për problemet të ndryshme, për projekte, privatizime, qërgullime, pa fundë. Dhe ti thuash nuk ti beson një risot. Unë nërëzova gjithë ministrat, pregatisin dosjet e dorëzimit dhe tyrave, qëfar kanë bërë, qëfar duen bërë, qëfar dhe në mes. Dhe ne kemi bërë një mbledhje përbashkët, dy qeverive. Unë me Meksin ishim në krye, me tavolinë të madhe, me dy palë qeverisë, uruam njëri tjetrin për punët dhe vazhduam punët në dorëzimin e detyrës aty dhe deri në dikastera. Ke një ndërtesë si çdo delegacioni huaj që vinte në rang president dhe kryeministri, pyeste ç'është kjo ndërtesë. Ju bënde përshtypje si një ndërtesë shumë luksoze, po themi, për kohën, për një vend të varë, si që Shqipëria, dhe unë të jepja shpjegimin e rastit. Kur vajta unë ishin personel, një pjesë të cilit ishte i kohës e qeverisë stabilitetit, pra nga dy partit të përzgjedhur, dhe qeverisë Bufi dhe qeverisë Ilson Ahmeti. Kështu që një pjesë i këndë unë nuk i njofta kush jenë, nuk denjuan, nuk e ullën vetën të takonin kryeministin e një parti e tjetër, hikan, do një mbajme nga dy veta me emër, qenë këshiltarë, nuk i kanë takuar në herë. Të tjerët ndonjën u zëvëndësuan si mas rastit, si mas... Tërë ishë njerës që duheshin për punë.
dhe kryeministria, ata që varëshe, pra kabinet, kryeministri, ata që kishen bërësi direkte ti, nuk ka përceni me kamarera, me fotografisë e ditë, 77 vetat. Ishe në anua, 98-ën, trazira sa ushtë, nuk për dishe si qatë të Se ngellim brënda mbyllur e nuk dishim qatë dhe vepronim, si të vepsonim. Kur këta shërbimit, bodyguardë të dupën nga djeta Meksi, e kja pra dhe të gati në regullë pa. Po shte eskorta, eskorta ishe në oborin e kryeministris. O futëm të eskorta, e në qënë e kalum në atë si për qafën e rrugë Elbasanit, atë ishe helikopteri që priste kryeministri. Hypi helikopteri kurse ne letëm në të makinat. E po, varum pun sa shme vetë t'imun. Jo, e tho, e shkorda Macedonia rrugës. Ati në të kufi Macedonis, zhvrit helikopteri, e ne, e kriministri në bashkë ne. U putëm ja 10-15 km, është një si pikë pushimi aty në Macedoni. Ne të nga një 3-4 ditë nuk të më shumë. Erën atat protokollit të takuam kriministrin. Kur u kështë, që rrugë të njaja. Rrumëve shes shemën pëllatet, që bëjmë shemën pëllatet, rrumëve ashtu ishe brena, ma s'ke që lënë gjerë, s'ka të rrota. Pasurje poplit kjo, ajo godinë është pasurje poplit, nuk është e partive, këtë që mështërën me godinë. Ndërtesa, qëndronë aty. Dëmtohet deri në themel nga sulme të turmave që shfrynë dufin dhe godinës në periudat të ndryshme të historisë. Me gjitha të, ajo qëndronë, rikthehet, rekonstruktohet, hapet edhe më shumë për qytetarët. Kodi, ashtu si që thot e emërtimi, është qendra për hapje dhe dialog. Pra Kodi pret në katën e parë të kryeministrisë të gjithë qytetarët për të promovuar art, kultur, për t'i dhënë mundësi dhe një shans të gjithë talenteve të reja për t'u shprehur nëpërmjet ekspozitave të tyre. Me sa jam unë dieni, është e vetmja Shqipëria që e ka një simbolik të tillë. Kryeministri në 2013-ën, kur erdhi në pushtet, vendosi që kjo ndërtesë hirën të mos rrethohej më me kangjella, të mos kishte më roje nga të katër anët, të hiqte njollën e janarit të vitit 2011, një ndodhi shumë fatkeqe, po të ishte e hapur për publikun. Për shërëzitet ishte Meksi, Majko, për 68 këta e Majko, da? Pastaj, 68 e kishte të tepruar e kishte në anua, po shqirtin e kishte të butë, nuk është i egrë, e butë. Të tërë, Fino ishe serios në punë, e me ta serios. Nuk i kishte fitura kur me të shë, nuk i kishte. Se bitë të tjerë dhe ne bënë ndi mua bitë me këta grupin atë edhe këte, po me da shumë serios të shumë. Si që është në të ashti, po të ashti është e gërshua e fare. Berisha i ashtër, vazhdimisht i ashtër për të nukë, e në kjopë të bënë ndi shpreje si i dashur, si i knaqër, nuk ishe originale. Unë e krasoj me Berishën Brëdan në zyrë, në kryeministri, në originalin, kurse jashtë ndryshën. Po zëmën se kishtë të keqe, që të bënde keqë nuk e kishtë të keqe. Zëmën si gjeri, me ndonde, përdoj gjeri, nuk e vepro, nuk e isha këmanë të bënde keqë. Nuk e vëmë do të ngjyra qeverisjes. Në periudat caktuara u deshën disa veprime për kryuar lishmërit e reja të drejtimit të vëndit, me të cilat u morë qeveria Meksi. Pasandaja, pozicionet dhe drejtimet politike shpesh pas të ngritën kokën interesat, e dalojnë pas të qeverisjen të ndryshme. Situati ka në i gjë që së mund të bëhesh ndryshe, ka 10 variante, ti zgjedh njërën, zgjedhja bëhet mi bazën një së rrethanash, mi afton që mos japi rezultat ose rrethanat, të mos pasqyrojnë realitetin atë masën e durë, që kuptohet që diçka nuk shkoi në atë zbatim. Po ne kishim këshilltar, kishim marrëdhëniet dhe kontrollin e FMN-së dhe Bankës Botërore, për të cilët reforma ekonomike në Shqipëri që më e mira nga gjithë vendet e lindjes. Mbas me erdhi Bashkim Fino, kur i kam dorëzuar qeverinë aty, ka ardhur në datë 13, shkuet 11 në për gazetës, s'ka nevojë që për 2 ditë s'prishemi domun.
dhe bashkë me Ylli Bufin, kemi nërë 2 orë, kemi pi kafe, lam dosjet që ato 2 javët e fundit nuk i shqyrtuam qeverisë, s'kishte kuptim të i shqyrtoni për derisa do iknim, më nuk kam hyrë në të godinë, kam pasur në qeftë hyja, s'm duhet.